vallahi do të vinë ditë të zeza për juve. Shqipëria mund tjetë objektivi sulmeve terroriste. Ministri Brëndshëm Samir Tahiri është kërsenuar nga i grupi quajtur Brigata e Kuqe. Në emailin e ti personali është dërguar këtë paradite një mesaj që mbanorën 10.24 minuta me këtë tekst. Ta nje keni radhën ju. Filoj lufta e shenë dhe atyre që janë përshirë në luftën kundra shtetit islamik. Do dridheni, do gjunjëzojni para Allahut. Imeli duket se ka alarmuar të gjitha strukturat e policisë të shtetit, me njëherë mësojë se dretoria antiterrorit ka një suretimet në lidhje me të. Gjarit rëndit se të një natë e më parë në Paris, por dhe deklaratat e më pashme të bëra nga përfajsues të shtetit islamik, shpërndar në version video, ku lejmërojt se vendet e Balkanit e në mënyrë të veçantë Shqipëria e Kosova janë objektivi afer të i sunmeve terroriste, ka shtuar frikën e këtyre sulmeve. Nërko që policia e shtetit lajmëron se pas në gjarjeve të djeshme në Paris ka hartuar një plan masasht të jash zakonshme për sigurinë në vend. Në njoftim thuet se policia e shtetit ka kaluar që prej orve të mesnatës në gadishmëri të përforcuar. Shërbimet shtes policori janë vendosur në objekte që konsiderohen me risk, si që janë ambjendet publike me frekuentim të lartë, pranë ambasadave apo rezidencave, apo akseve kryesor rrugor. Policia shtetit ka hërtuar një plan të detajuar për evidentimin dhe mbiqqyrin e gjithë elementve të dyshuar, që mund të kënë tendenza për akte terroriste. Vëmëndja është përqëndruar dhe në kalimet kufitare, ku po verifikon me kujdes të gjitha hyrje daljet. Gjithashtu, policia shtetit ka rritur intensitetin e shkëmbimit të informacionit me partnerën dërkomtar për personat të saktuar, që mund të shfaqin tendenza të akteve terroriste.